28 vjeçari Arnor Berisha vdiq të hënën pasi ra nga lartësia ku ishte duke punuar. I riu nga Malisheva është personi 16 që vdes në vendin e punës vetëm në 8 muajt e parë të vitit 2022. Në këtë vit kemi 16 raste të vdekjeve, është përderi në këtë periudhë është numri më i madh i vdekjeve pas luftës, sepse deri në gusht nuk kemi pasur këtë numër kaq të madh. Si pas Jusuf Azemin nga sindikate punëtor dhe të sektorit privat, institucionet duhet të bëjnë më shumë për t'i parandaluar këto raste. Realisht, inspektorët e punës dhe inspektorët e tjerë nuk duhet me bëhet gjë më shumë se sa ato që kanë në legjë mbi sigurinë dhe shëndetin punë, por në fakt nuk jenë duke bëhet gjë. Realisht, ne mund të thëjmi që nuk kemi, edhe pse e kemi, nuk e kemi ligjin mbi sigurinë sepse nuk po zbatohet. Kritika për mosbatimin e ligjit ka edhe eksperti i sigurisë në punë Ariani Bishi. Mosbatimi i ligjit është pika kryesore, domethënë inspektoriatit po shihet që totalisht nuk është zbatuar si ligji, domethënë është direkt i shitur ose i korruptuar. Më me thonë që nuk mund me zgjidhet inspektor që nuk është i korruptuar marana inspektoriatit. Ato edhe kjo është kryesoria që po vjen deri te rastet e vdekjeve. Si pas i Bishit, të rolla janë punishtet ku punëtorët janë të sigurt. Promit nga larsia e në rëzik permanent, ose rëziku kryesur cilë cikeleria mungën gjithherë në gjithë punishte. Mas ne i poshkujmë me blokimin e liftave, shkall pa parmak, disnivellet i kanë parëthume, do me thonë nuk i kushtuot ase rëndësi punës siguris. Vdekja 28 vjeçari nga Malisheva është duke u hetuar nga prokuroria dhe inspektorati i punës.